Përshëndetje të gjithëve. Dua të vlerësoj që në fillim punën e stafeve mjekësore, të epidemiologëve, të urgjencës kombëtare dhe të gjithë strukturave të shëndetësisë që vijojnë të jenë në gatishmëri të lartë për të përballuar situatën e shkaktuar nga COVID-19. Gjithashtu dua të ndaj me ju planin për vijimin e përballimit të situatës në strukturat shëndetësore, duke besuar gjithmonë në bashkëpunimin e secilit prej jush për zbatimin e rregullave dhe protokolleve të sigurisë për të mbrojtur shëndetin tuaj dhe sistemin ton shëndetësor. Përfundimi i gjendjes së fatkeqësisë natyrore nuk e ul gatishmërinë tonë në përballje me këtë virus të rrezikshëm, pasi vendi vijon ende të jetë në gjendje epidemie si pasojë e situatës së shkaktuar nga SARS-CoV-2, që do të thotë që do të vijojnë të mbeten në fuqi të gjitha masat e marra në kuadër të gjendjes së epidemisë. Bazuar në ligjin për sëmundjet infektive, do të vijojnë të jenë të ndaluara grumbullimet si rrezik i lartë për përhapjen e infeksionit, do të vijojë të mbetet gjithashtu karantinimi i personave të konfirmuar me COVID-19 si rregull për gjatë gjithë kësaj gjendje dhe do të vijojnë të jenë të gjitha masat në fuqi për të kufizuar përhapjen e këtij infeksioni. Strukturat e task forces anti-COVID do të vijojnë të jenë të angazhuara 24 orë në 7 ditë javës në të gjithë territorin me kapacitet të plot dhe çdo thyerje e rregullave konsiderohet dhe do të vijojë të konsiderohet kërcënim për shëndetin e popullatës. Të dashur qytetar, sikurse jeni në dieni, situata epidemiologjike në vend ka patur një trend në rritje gjatë javëve të fundit sa i përket numrit të rasteve pozitive ditore, por edhe të shtrimeve në spitalin infektiv në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza. Gjej rastin të apeloj sërish për rritjen e vetëdijsimit të çdo njërit prej jush, për zbatimin e rregullave të distancimit social, vendosjen e maskës aty ku nuk është i mundur mbajtja e kësaj distance dhe gjithashtu dhe ruajtjen e higjienës personale. Janë këto të vetmet armë që ne kemi për të shmangur përhapjen e këtij virusi të rrezikshëm që është ende prezent mes nesh. S'duhet ta lejojmë këtë virus të na infektojë, të infektojë të afërmit tan, fëmijët tan, prindrit tan. Nëse në fazën e parë me masat që ne morëm ja dolëm me sukses të zbusnim kurbën e infeksionit dhe të mbronim sistemin shëndetësor nga mbingarkesa dhe katastrofa, duhet të veprojmë me po aq kujdes edhe me vetdije të lartë edhe në këtë fazë të dytë. Kemi përgatitur disa skenar për trajtimin e të smurve të prekur nga ky virus dhe nga ana tjetër po vjojmë pa ndërprerje shërbimet e tjera mjekësore pasi sistemi shëndetësor është rihapur dhe është rifutur në kapacitet të plot funksional prej për rreth një muaj. Por nëse zduam që ne ta shohim vendin ton, me ato pamje që ne kemi parë me keqardhje, pamje të spitaleve në vende fqinj, që gati shkuan në kolaps të sistemit, duhet të bëjmë të pamundurën për të parandaluar me sa mundemi çdo mbingarkesë të shkaktuar nga ky infeksion që të mund të më pas të shkaktoj dhe problematika të tjera zinxhir në të gjithë sistemin ton të shërbimit shëndetësor. Si bëhet kjo? Secili duke bërë detyrën e tij, të mbrojmë personelin dhe sistemin ton shëndetësor, të mos e rrezikojmë sistemin nga neglizhenca apo mos respektimi i rregullave të thjeshta, pasi është ai që na përgjigjet jo vetëm në këtë rast, por edhe për çdo problem tjetër shëndetësor. Gjatë këtyre 3 muajve ne kemi marrë të gjitha masat, duke siguruar pajisjet mbrojtjes personale për mjekët dhe infermierët, duke rritur numrin e pajisjeve të nevojshme biomjekësore për trajtimin e pacientëve dhe duke siguruar të gjitha terapitë mjekimit pas një mungesë. Por me rritjen e fluksit të shtrimeve në spitalin infektiv, ne jemi duke u përgatitur për fazën e dytë, për të hapur spitalin e ish kirurgjive në QSOT, për të përballuar flukset në rritje dhe jemi gati duke përfunduar rekrutimin e stafit mjekësor dhe infermieror që do të shërbejnë në këtë spital. Paralelisht, nëse do të kemi shtim të rasteve në terapi intensive, do të rihapim spitalin Shefqet Ndroqi, pra COVID-2, dhe në skenarin tjetër, në rast se shifra do të kapërcejnë këto kapacitete, do të vemi drejt hapjes së spitalit COVID-4 në aksin Tiranë-Durrës. Pra jemi duke u përgatitur për disa skenar si pas planit të veprimit të miratuar nga Komiteti Teknik i Ekspertëve, por sërish çdo qytetar është i lutur të mbrojë sistemin shëndetësor të mos e vëmë në sprovën e mbingarkesës. Vetëm duke treguar kujdes për masat e thjeshta, parandalimi është e vetmja armë e sigurt ndaj këtij virusi, do të mundet që t'ja dalim edhe në këtë situatë. Duke vlerësuar pa mas sakrificën e secilit prej jush gjatë fazës parë, ju drejtohem të gjithëve edhe një herë të respektojmë
respektojmë rregullat dhe protokollet e sigurisë. Në fund të këtij komunikimi, dua t'ju informoj edhe për një vendim të fundit të Komitetit Teknik të Ekspertëve, të cilët kanë vendosur heqjen e kufizimit për transportin publik, pra do të fillojë aktiviteti i transportit publik ndër qytetas, gjithashtu edhe brenda qytetit, por me disa masa dhe protokolle sigurie të veçanta, të cilat tashmë janë të miratuara dhe të aprovuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Dua të theksoj këtu se përdorimi i maskës gjatë udhëtimeve në transportin publik, si për ata që shërbejnë dhe për qytetarët që përdorin transportin publik, do të jetë e detyrueshme. Nuk do të ketë asnjë tolerancë nëse do të konstatohet mos respektimi i këtyre masave pra dhe rregullave të vendosura, që janë të domosdoshme për të mbrojtur shëndetin e popullatës dhe gjithashtu për të mos lejuar përhapjen e SARS-CoV-2. Faleminderit të gjithëve.